Një dit pas arrestimit të Ilir Metës me kërkesë të SPAK, sekretari përgjithshëm i Partisë Liriste Edi Bluçi publikoi ato që i quajti prova se ish presidenti i vendit të zhdunuar. Janë të paktën kemi evidentuar dy persona me precedent penal, por me një të kaluar shumë të erdhë të lidhur me bandat në zonën e Durrësit. Hodhi akuza për një plan për eliminimin fizik të Ilir Metës, dërsa duke cilësuar arrestimin, rrëmbim dhe akt terrorist, sfidoi policinë shtetit të publikoi prova për të kundërtën. Unë e sfidoj publikisht policin, narkopolicin e Edi Ramës. Publikojni. Duhet i kishin publikuar në fakt. Publikojni. Partia Lirisë paralajmëroi kallëzim penal dhe aksion politik pas arrestimit të presidentit të kësaj force politike. Linja e partisë së Lirisë është e qartë. Luftë pa kompromis për balje dhëmb për dhëmb me narkoshtetin. Me gjutë ashpër dhe akuza ndaj kreu të SPAK, zyrtari i lartë i Partisë Lirisë kishte paralajmërime deri për kryeministrin Edi Rama. Dhe sigurisht, një tjetër paralajmërim kam për Edi Ramën, personalisht. Nëse Ilir Metës i ndodhë gjë, brënda ambjenteve ku është izoluar, përgjegjësia do t'jetë e ti personale. Jo vrim miu, po as vrim gjilpore nuk do gjej.